fillon i përfaqëson muslimant Gjafer ibn Ebi Talibi. Gjafer ibn Ebi Talibi ka qenë edhe orator. Prandaj është me rëndësi që ai person i cili i përfaqëson muslimant të jetë edhe më i mençuri prej tyre. Jo ai që është më i pasur prej tyre, po ai që e meriton më të vërtet, ai që ka aftësi për një gjatë të tillë. Ja dëgjoni çfarë përgjigje i jep Gjaferi në Gjashiut kur ai e pyet, a dhe i thot pse një gjatë të tillë e keni bërë ju? Pse u larguat për fesë tuaj, të popullit tuaj, dhe fenë tonë bile nuk e keni pranuar? Gjaferi thot kështu: e ju Helmelik, o mbreti i nderuar, ne kemi qenë një popull gjahil, ignorant. Ne adhuronim idhujt. Ne e hanim coftinën. Ne bënim gjëra të pandershme. Ne i ndërpritnim lidhjet tona me farefisin. Ne nuk silleshim mirë me fqinë tonë. Ai që ishte më i fort e hanta atë që ishte më i dobët, apo e shkelte, e mundonte. Kështu thot, ne ishim derisa Allahu Gjeleshanuhu tek ne e dërgoj një të dërguar, një pejgamber, i cili është prej nesh, prej popullit ton. Shumë mirë e njohëm edhe si pas përkatësis familjare, po ashtu shumë mirë e njohëm edhe si pas besnikëris dhe amanetit apo saktësis së ti. Pra do t'i tregoje se ki person për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam tek ne është quajtur besnik, edhe të gjithë ne ashtu e kemi thirë këtë. Pra ki person, ki i dërguar, thot neve në thret që të besojmë vetëm një Zot, e ai është Allahu fuqiplot, e të adhurojmë vetëm atë, ndërsa të shmangemi adhurimeve të idhujve, të cilët i kanë adhuruar të etrit tanë, e të cilët idhuj janë prej gurve edhe prej mjeteve tjera, do më thonë, të cilat dora e njeriu, do më thonë, i ndërton ato. Ki pejgamber, ki njeri, në urdhon neve që të jemi vazhdimisht besnik, të jemi njerëz të cilët e çojmë amanetin në vend. Kërkon prej nesh që mos i ndërpresëm marrëdhëniet apo lidhjet farefisnore. Në ndalon prej punëve që janë të shëmtuara. E ne e besuam këtë person dhe e ndoqëm atë. E ndoqëm në të gjitha ato gjëra të cilat Allahu Gjeleshanuhu e ka urdhruar. Por, populli jonë, ne pse e bëm një gjatë të tilë, ata filluan të na dënojnë, të na torturojnë, të na keqpërdorin neve, edhe mundohen me torturat e tyre që neve përsëri të na kthejnë në besimin e idhujve. E ne, kur e pamë se nuk kemi mundësi, nuk kemi tjetër rrugdalje, nga se çdo ditë kemi vuajtje të mëdhaja, ne thot, dulëm edhe erdhëm tek ju, erdhëm në vendin tuaj, ne ty të zgjodhëm, e nuk shkuam dikun tjetër, po erdhëm tek ty, me shpresë se ti je fqi i miri joni. Ne po ashtu erdhëm tek ti, se kishim edhe shpresë se njeriu nuk mund të gjej padrejtësi
tek ti.